Fatmirësisht i kemi deputetët pa të cilët nuk do kishim arritur shumë çka në këtë mandat tret, dhe i kemi edhe deputetët të cilët nuk mungojnë asë kur duhet ulen karrige për të marrë vendimet, asë kur duhet i japin këmbëve për të takuar zgjedhjet. Vullnet Sina është njëri prej tyre. I kanë rregull punë të veta, do thuaj, në për kafene. Po në fakt, Vullnetin rregulli kishte edhe pa hyrë fare në skuadrën tonë. Nuk është i vetmi kurse si, po ja zura emrin, se pari disa kohësh më tha që dëshiron të mbyllë angazhimin e tij. Kur, asnjëherë, nuk më ka shqetësuar për asgjë personale. Po ama, se ka patur problem në shkruaj dhe pas mesnatë, duke u kthyer i lodhur nga dita e gjatë në një prej zonave më të varfra dhe më të vështira, ku ka bërë atje sa një qeveri e tërë për njerëzit. Mbi shembujt e tillë që nuk na mungojnë, po e bëjnë punën të madhe pa bujën më të vogël, do të ndërtojmë dhe skuadrën e re kombëtare për ndeshjen elektorale të radhës, ku do të hymë jo për të marrë thjesht mandatin e 4 radhazi, po për fitoren më shëmbullore të të gjithë serisë së pandërprerë të fitoreve tona.